ka shqiptar, por ka dhe tërmet. Nga mentor Kikia. Kur ishin fëmijë dhe udhëtoni me tre në Golem, mezi prisnim të shfaqej deti pasi nuk e linte pylli pishave. Mungesa e parave e ruajti këtë gjendje deri aty nga viti 1997. Pastaj filloi batërdia, pa leje, pa projekte, pa asnjë plan urbanistik, pa asnjë etik dhe estetik, pa shpirt, pa arsye. Pa mëshirë, ju sulën bregdetit të Durrësit. Pri pisha, hap gropa në rërë e ndërto, se cili si pas takatit, shtëpi, hotele, lokale, fillimisht të vogla dhe të ulta, pastaj prishe ngri më lartë, hap themele për tre kate, e shtot çdo vit nga një kat, çdo vit duke ju afruar më shumë vijë se ujt. Deti bënte përpara dhe ndërtimet edhe më përpara, derisa sot i ndajnë vetëm pak metra. Sot aty ka më shumë hotele se pem, askush nuk mban përgjegjësi, sepse përgjegjësi nuk ka emër. Ndërtues të babzitur, pushtetar që spytën fare për bregdetin dhe në fund legalizimet i vunvullën. Po sikur të kishim ruajtur brezin e gjelbër, po sikur të mos ishte ndërtuar poshtë rrugës automobilistike, a do të ishte Durrësi dhe Golemi një zonë turistike elitare? Ka shqiptar, por ka dhe tërmet. Ja pasojat e batërdis, megjithatë, të heqim koston njerëzore. Tërmeti ishte zgjidhja e vetme për këtë batërdi.